400 fëmijë kanë marrë pjesë në festivalin Mini-Volley për fëmijë të organizuar në ambientet e Tirana Fan Zone, në sheshin Nën Tereza, nga Bashkia e Tiranës dhe Federata Shqiptare e Volejbollit. I ftuar në këtë event ishte edhe presidenti i Federatës Evropiane të Volejbollit, Aleksandër Boriçiç. Në përfundim të lojës, kryetari i Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj u shpreh se po punohet për të krijuar më shumë kushte për nxitjen e një jete aktive. Parku Olimpik do të jetë gati këtë vjeshtë, pjesa e lojrave me dorë, ndërkohë që ne brenda këtij viti do të kemi një projekt për pallatin e sportit Astan Rusi. Pallati do të ribëhet nga e para, është sot totalisht i amortizuar, ne nuk mund të kemi kompeticione dhe gara ndërkombëtare të një niveli sofistikimi të lartë. Presidenti i Federatës Evropiane të Volejbollit përshëndeti organizatorët e këtij festivali për mundësinë që u dhan fëmijëve, ndërsa theksoi se të gjitha institucionet duhet të bëjnë më shumë për sportin.